Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Njafton një, një gotë nga lëngu i karotës dhe këtoja në Merkulit që ndodhin për shëndetin tuaj. Lëngu i karotës konsiderohet me vlerat të larta ushqyese, pas të siguron stasi të konsiderueshme të kaliumit dhe të vitaminat së në trup. Konsumi ti forcon imunitetin dhe përmirësohet, ndër të tjera shëndetin e lukurës dhe syve. Letëshojmë përfitimet mbrest lënse të lëngu të karotës. Lëngu i karotës përmban lënd të panumër të aushqyese dhe pigmente kartenoide, të tila si luteina dhe zeaxantina, të cilat vepronjë si antioksidantë, dhe luftojnë radikalet e lira. Mbron syt. Vetëm 250 ml lëngë karote, përmban më shumë se 250% të vlerës ditore ushqyese të vitaminës A, kryesisht në formën e kartenoideve, të tila si beta-karotina, e cila është jetike për shëndetin e syve. Rrit imunitetin Lëngu i karotës mund të rrisë funksionin e sistemit imunitar. Vitamina ta dhe C, që gjende në lëngë, veprojnë si antioksidant dhe mbronjë që lizat imune nga dëmtimet të shkaktuara nga radikale të lira. Studime kanë të reguar që disa përbërjit të gjetura në lëngu në karotës mund të siguro një mbrojtë kunder kancerit në veçanti bë karotina dhe luteina, mund të jenë efektive kundër qelizave të leu qemis. Regulon sheqerin. Konsumi i sasive të vogla të lëngu të karotës mund të ndimor në ullin e niveleve të sheqerit në gjak. Në veçanti stodimet në mint me diapet të tipi 2, kanë treguar së ullë sheqerin dhe përmjërson treguesit e tjerë të lidhur për shkak të përmbajtjes së tij të, probiotikëve, pra baktereve të dobishme që ndihmojnë në mikrobiomën e zorrëve të shoqëruar me diabet e dobishme për lëkurën. Një gotë me lëng karrote siguron mbi 20% të vlerës ditore ushqyese të vitaminës C, e cila është e nevojshme për prodhimin e kolagjenit një përbërje që është e bolshme në proteinat bimore në trup dhe siguron elasticitet dhe forcë në lëkur. Ndihmon zemrën, lungu i karotës ka të njartë të ndihmoj në ullin e rezikut të shfaqës të së mundjeve të zemrës. Êshtë një burim shumë i mirë i kaliumit, një metal që lua një rol të rëndësishëm në regullimin e tur të presionit të gjakut. Një ditë e pasur me kalium është reguar se mbron nga presioni larti gjakut dhe goditja në tru. Mbron mëlqin. Karotenoidet me ndohë se rrisin shëndetin e mëlqis, më shumë studime që sugërojnë që efektet e tyra anti-inflamatore dhe anti-oksiduese mbrojnë nga së e mëlqis, indyrore jo alkoholike, e cila ndodhë kur indyra grumbullohet në mëlqi si rezultati mbi peshës. Të, të jetuar i qëndechëm është një stil shumë dimensional, që pa dyshim përfshin edhe pirin e lëngu të karotës. Ky lëngë është i pasër me beta karoten që i e porganismit vitaminën A, vitaminat vitaminë e kompleksit B, vitaminën E dhe shumë mineralet të tjera. Dhe nëse zidhni karotat e freskëta, atëherë do të përfitoni më të mirat e lëngu të karotës. Përmjërson në reksin. Nëse konsumoni një gotë me lëngë karote për para gjdo vakti, do të rris një shanset e sekretimit të lëngjëve tretëse dhe do të rris një reksin. Përmjërson shikimin. Lëngu i karotës përmjërson shikimin falë përmbajtës të beta karotenit dhe luteinës, të cilat mbrojnë sët. Mëlqia e transformon beta-karoteni në vitamin A dhe më pas të transporton atë të direkt në retin. Vitamina A më pas transformohet në rodopsin, një përbërës një nevojshëm për një shikim të shëndechëm, si do në erësir, ull kolesterolin. lëngu i karotës përmban kalium, i cilindimon në ullin e nivelit të kolesterolit. Kaliumi së bashku me mangani dhe magnezin, dimon e ekulibrin e nivelit të shëqërnave në gjak dhe edhi mirës duke parandaluar diabetin. Bën mirë për shtatë zanin, konsumje lëngu të karotës gjatë shtatë zanis, dimon nënën dhe foshnjen të përthitin të gjithu shqyësit e nevojshëm. Lëngu i karotës gjatë shtatë zanis dhe mëtej për mirëson si lësine qumshti të gjirit sepse është imbushur me vitamina. Nëse pini këtë lëngë gjatë tre muajve të fundit të shtatë zanis, atë e rë gjastat që foshnja të preken nga infekcionit të rezikshme, u lëndjeshëm. Forcon imunitetin Nëse pini një gotë me lëngë karote që do dit, sistemi jua imunitar do ju falenderoj. Lëngu i karotës është i mirë për të mbrojtur organismin nga bakterit e dëmshme, Virozat dhe inflamacioni Shëndeti i zemrës Karotat janë të të imbushura me antioksidant dhe fiber dietike. Da jenë banë zemrën të shëndechme, duke mbrojtur arterjet dhe përmirësuar qarkullimin e gjakut. Përmirëson shëndetin e moshkribe Lëngu i karotës është i shkëllqyër për shëndetin e moshkribe. Kjo sepse parandalon së mundit respiratore, të shkaktuar nga infekcionet dhe lufton dikimi negativ të duhan pyrjes. Lufton plakën e parakoshme, beta kartenoidët ulin degenerimin e qelisave dhe nga dalsojnë procesin e plakjes, ato rrisin sasin e kolagenit në lëkur, duke i asaj elasticitetin e duhur dhe duke zbutur të gjitha shenjat e moshës si që janë rudhat. Kaliumi ndihmon në zbutjen dhe ushqimin e lëkurës, duke larguar njollat apo shenjat e saj. Ky lëng ndihmon në hidratimin e lëkurës dhe mbanat të të ushqyer dhe të but. Ju ndihmon të flini mirë. Lëngu i karotës inkurajon formimin e melatoninës në organizëm dhe rrjedhimisht ju ndihmon të reguloni gjumin dhe të flini mirë. Pastron mëlçinë Avantajët shëndetësore të lëngu të karotës kanë sasi të më dhatë të vitaminës A, e cila eliminoni ndyrën e tepërt nga mëlqia. Për të përfituar nga këto avantajë, ju duhet të konsumoni lëngë karote regullisht. Kundër anemisë, përmbajtja e hekurit në lëngu në karotës forcon prodhimin e hemoglobinës dhe rimë këmbë nga ndikimi anemisë, Rrit metabolizmin, lëngu i karotës përmban shumë nga kompleksi vitaminave VB, të cilat janë të dobishme në shpërbërin e glukozës, indyrës dhe proteinave. Rrit i mishtë për këtë arsye, lëngu i karotave i bën mirë muskëve, rrit metabolizmin dhe ndimon në rëni në peshë. Si të përgatisni lëngu në karotës, E vetë mja gjë që u nevojitet, është një shtrydhës e frutash dhe karota të freskëta, të cilat duhet i lani mirë dhe ti qëroni let pa i zhveshur ato, nga ushqyësi që gjendën në shtresën e jashtme. Sasia rekomanduar e lëngu të karotës Regulli i parë është që të pini lëngu në karotës bashkë me një lukë vajë liri. Indyra i kurajon përthitjen, e nga mëlqia. Lungu i karotës në sasit të vogla nuk ka as një ndikim, dërsa në sasit të më dha mund të shkakto një bar të rënd në mëlqi dhe pankreas. Lungu në freskët të karotës duhet të apini jo më larkë se një orë nga përgatitja, sepse vitaminat si që është beta karoteni njësin të shpërbërën dhe unë vlerën e tyre pini lëngu e karotës 30 minuta për para gjdo vakti, madi dhe në mëngjes me stomakun bosh. Lëngu i karotës është i përshtaqëm edhe për fëmijët, pas ti kanë bushër 6 muaj, mjafton t'aullonja të me uj, nësasin një me një. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bërë një like në video tona nëse Nësi keni dëgjuar dhe pëlqyra to, pale minderi që e pat videon ton, shpëndani këtë video në profilin tuaj në mënur që të informohen edhe shokët tuaj.